Po e nisim edhe për këtë javë magazinën InfoPlus të ndëruar shikues, me lajme dhe me mysafir të ftuar do t'jemi bashk në minutat në vazhdim. Kryetari i Kuvendit Glaukon Jufca ka qenë mjaft kritik ndaj Bashkimit Evropian, madje çasjen e Bashkimit Evropian në raport me Kosovën e ka quajtur diskriminuese. Kryekuvendari, duke folur për Asociacionin e Komunave Serbe dhe Draftin, tha se BE nuk mund të vendose kur të dërgoj komente Kosova. Në anën tjetër, opozita në Kosovë i ka quajtur elektorale dhe jo serioze deklarimet e kryekuvendarit Konjufca rreth asociacionit. Nuk mundet në vend të Kosovës me propozu draftin e Asociacionit Bashkimi Evropian. Kjo i bjen që Bashkimi Evropian mi agrabit një kompetencë shtetërore Kosovës. Një kompetencë për të cilën edhe vetë Brukseli në negociatat që i ka organizu vetë e ka të shkruar në njërën prej marveshjeve. Si pas marveshjeve të deri tashme, të arritura, edhe proceset që shka shku, Kosova e ka këtë drejtë. Kosova si garantohet e drejta që me paracit një draft statutit të asociacionit. BE-ja tash mundet me na kritiku me thonë jeni vënu jo, jeni vënu shumë. Nuk e keni paraqit draftin e asociacionit. Ne mund të themi, a ka posa fat? A ka posa fat precis dheri kur Kosova duhet me paraqit? Nuk ka pos. Pro këta janë jo serios. Këta vërtet janë jo serios. Këta nuk janë qëndrime një bursitet asin qëndrime shtetërore. Kjo është situatë mjerushme. Këtë vishë një fat e kemi, që jemi në prak gjedheve dhe jemi të bindën që vendin dhe të ketë qeverije të rejt, qeveri që do të nëzjerë nga sankcionet, qeveri i cila do t'i kthej fondet e parantarësimit, dhe qeveri i cila do t'i hopë vendit tonë perspektivë. Këto janë, nuk du t'mi marë këto qëndrime seriosisht. Këto janë qëndrime tash në prak të zgjedhjeve, qëndrime elektorale tyne, të cilat prap, edhe pse janë elektorale, nuk i sillin benefit as lëvizjes dhe vendosje, as shtetit të Kosovës. Kjo është shumë jo serioze. Betë të shihet nëse lëvizjeve të vendosje ka votat e nevojshme për të kaluar vendimet të cilat merren me shumicë të thjeshtë. Sa përket vendimeve të cilat merren me shumicë të kualifikuar, që janë marrëveshje ndërkombëtare, Lidha Demokratike e Kosovës ka deklaruar dhe konfirmon se qëndron pranë vendimit të saj, që marrëveshje ndërkombëtare i përkra dhe do t'i kalojë ato për as sa varet nga Lidha Demokratike e Kosovës. Sa përket situatës politike në vend, mbetet të shihet gjatë kësaj jave, nëse nuk ka fuqi vendimtare si Kuvendi i Republikës, përgjegjësia mbetet mbi Kryeministrin e Republikës Kosovës. Kjo letër këtu është letra e 23 marsit të vitit, të vitit 2024, ku të tre krenet e shtetit zotohen për themelimin asesore. Pra, çka doni ma shumë se tre në nënshkrime, të tre udhëhecve të shtetit, kryeministrit, të kryeparlamentarit dhe të presidentes që thotë se ne zotohemi se do ta themelojmë asociacionin. Është letra e 15 majit, e cila vjen nga qeveria e Kosovës e përfaqësuar nga zëvendës kryeministra dhe ministra e punëve të jashtme, e cila po ashtu zotohet për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë. Ndërkohë në raportin vjetor të Komisionit Evropian do të kërkohet nga Kosova dhe Serbia që pavonesat të ndërmarin hapa në zbatimin e marrëveshjes drejt normalizimit të raporteve si dhe obligimeve të tjera të dalë nga procesi dialogut. Në raportin vjetor të Komisionit Evropian do të kërkohet nga Kosova dhe Serbia që pavonesat të ndërmarin hapa në zbatimin e marrëveshjes drejt normalizimit të raporteve si dhe obligimeve të tjera të dalë nga dialogu. Si pas burimeve të informuara me përmbajtjen e dokumenteve, Komisioni Evropian do i rikujtoj palët se marveshja e Ohrit është e vlefshme dhe ligjërisht e detyrueshme dhe se çdo formalitet, duke përfshirë miratimin e normalizimit, nuk duhet të pengoj zbatimin. Normalizimi i marrëdhënieve si pas përmbajtjes së draftit të dokumentit mbetet kusht thelpsor në rrugën evropiane të të dyja palëve. Komisioni Evropian pritet të rikujton se në munges të progresit, si Kosova ashtu dhe Serbia rezikojnë të humbin momentumin e rëndësishëm. Kapitulli veçanti kushtohet situatës në veri, ku do cilësohet se tensionet gjatë këti viti kanë mbetur të larta.
Kosova kritikohet se ka kryer aktivitete në veri të cilat sipas draftit të dokumentit janë në kundërshtim me detyrimet e saj në kuadër të dialogut. Gjithashtu vlerësohet se procesi i normalizimit vazhdon të ndikohet nga hapat e pamjaftueshëm të Serbisë për të siguruar përgjegjësi për sulmet në Banjsk. Kjo ngjarje sipas cilësimeve në raport përbën përshkallëzimin më të rënd të viteve të fundit. Tërheqja e sërbëve të Kosovës nga institucionet vendore, sipas draftit të dokumentit, përfaqëson shkeljen e detyrimeve nga ana e Serbisë të marrëveshjeve të arritura në dialog në vitin 2013 dhe 2015. Si penges në procesin e normalizimit, përmendet edhe mungesa e hapave drejt formimit të asociacionit të komunave me shumicë sërbe. I bëhet ftesë Kosovës që të punoj në këtë drejtim, konform propozimit evropian të dorëzuar vitin e kaluar. Raporti Progresit ndryshe është dokumenti më i rëndësishëm për secilin shtet që mëton integrimin në Bashkimin Evropian. Komisioni Evropian do e publikoj këtë dokument të mërkurën më 30 tetor. Zëvendës kryeministri Besnik Bislimi ka pritur kryesuesen e divizionit për Ballkanin Perëndimor dhe Evropën Juglindore në shërbimin evropian të veprimit të jashtëm Zuzana Sutjakova. Me zyrtarën nga Bashkimi Evropian, zëvendës kryeministri Bislimi bisedoi rreth aktualitetit dhe zhvillimeve në vend dhe rajon, si dhe për rrugtimin e Kosovës në procesin e integrimit evropian. Bislimi theksoi nevojën për heqjen e masave të cilat vijojnë të jenë të padrejta e të qëndrojnë në fuqi edhe pas konstatimit të përfaqësuesit të politikës së jashtme të BE-s Josep Borrell në raportin e tij ku rekomandon heqjen e tyre. Do t'i kthehemi edhe një herë lajmit të parë të këtij edicioni, pra që ishte mbledhja e kryesisë së kuvendit dhe pikrisht për funksionimin e kuvendit, mungesën e pozitës në seancat e jashtëzakonshme, votimin e projektligjeve të marrëveshjeve ndërkombëtare. Do t'i diskutojmë këto në studio me zotin Melosh Kolshi, i hulumtues në Institutin e Kosovës për Drejtësi. Melosh, mirë se erdhe. Atëherë, po e fillojmë me këtë lajmin e fundit, sot kryesia e kuvendit ka vendosur që këtë të mërkurë dhe të ajnte për dy ditë të radhazi të kemi seanca jo të jashtëzakonshme, seanca të zakonshme, ku janë një varg i pikave të rendit të ditës. Mendoni që do të bëhem përsëri bashkë pozitë e opozitë në mënyrë që të votojnë marrëveshje e projektligje të cilat janë në pritje të votimit të deputetëve? Atëherë dona, deputeti Kuvendit të Republikës së Kosovës e ka për detyrë kushtetuese ligjore, gjithashtu përmes rregullores së funksionimit të kuvendit, ashtu pjesëmarrjen në seancat, qoftë ato të rregullta, qoftë ato të jashtëzakonshme. Atëherë ky zhvillim i fundit së lidhur me ftesën e kryesisë së kuvendit ndaj secilit deputet të Kuvendit të Republikës së Kosovës është një zhvillim i mirë, nëse vetëse konsiderojmë që ka rezultat. Për arsye që ne e dim krizën cilën është duke kalu Kuvendi i Republikës së Kosovës në gjithë legislaturën, jo vetëm në kohët e fundit, mirë po në kohët e fundit vetës është përketsu ajo, siç me thonë, kriza në Kuvendin e Republikës së Kosovës, për arsye të mungesës qoftë pozitës apo opozitës, e më shumë pozitës në kohën e fundit. Andaj, kjo ftesë realisht e kryesisë Kuvendit është një hap i mirë drejt funksionimit demokratik të kuvendit dhe presim që pozita realisht të ketë numrat e nevojshëm për kalimin e ligjeve cilat vetëse janë në procedurë, për arsye që është etike që pozit dhe opozit bëhen bashkë dhe t'i kalojnë gjitha ligjet që për qëllim kanë funksionimin demokratik të kuvendit, fillimisht e mandej se cili ligj, dhe më thanë që është i mirë për qytetarët e Republikës së Kosovës, duhet që domosdoshmërisht të kalohet. Gjithashtu është edhe çështja e kalimit të buxhetit për vitin e ardhshëm, i cili është jetik për funksionimin e shtetit për gjithësi, kështu që do duhej që të ketë një bashkëpunim mes dy taboreve, ashtu të themi, mes të mazhoranzës e gjithashtu edhe të opozitës, mënyrë që t'i kalojnë këto ligje, për arsye që ekziston një rrezik potencial që nëse vetëse secili projekt legjë, domethënë që është nisur ato, që nëse nuk kalojnë në këtë legjislaturë, është rreziku që secili nga ligjet të kthehet në projekt
krizët realisht të kthehet në pikën 0, gjëse është jashtëzakonisht do të kontribonte në një krizë ashtu parlamentare dhe institucionale. Dhe pikërisht në këtë studio, një deputet i Partisë Demokratike të Kosovës ka deklaruar se nuk Kuvendi e ka problem pikrisht pra miratimin e projektligjit për bugjetin. Sa sheni rëzik që mos të votohet nga partit opozitare? Një deklarimi t'il nga deputeti, cili do deputeti cili ka qenë i Kuvendit Republikës e Kosovës, është një deklarimi cili në një demokraci të mirë felt dhe në një shtet ku sëndan ligji, sëndan e drejta, e gjithashtu vendime duhet mire në bazë të kushtetutës e Republikës e Kosovës, një deklarimi t'il nuk do duhe që të ndodhë nga një deputet i Kuvendit Republikës e Kosovës, për arsye që mirat timi buxhetit për vitin e ardhshëm është jetik, jo vetëm për një parti politike ose jo vetëm për një qeveri të caktuar, por është jetik për secilin qytetar të Republikës së Kosovës. Sepse nëse nuk miratohet në këtë legjislaturë, me që zgjedhjet i kemi me 9 shkurt, kemi kohën kur partit, kohën e ankesave në Komisionin Qendror të zgjedhjeve, realisht edhe legislatura e ri nuk do të arrinë të konsolidohet në mënyrë që të kemi mandej votimin e buxhetit, sepse është 31 mars i vitit të ardhshëm, data përfundimtare kur duhet të votohet buxheti i shtetit. Por realisht edhe deri me 31 tetor të këtij viti, realisht do duhet që të kemi një draft të buxhetit në që i drejtohet Kuvendit të Republikës së Kosovës, andaj një çësje të tillë ose një problemi t'il do të na hapte rrug për një krizë të re politike në Republikën e Kosovës, që realisht konsiderojmë që nuk kemi nevojë për të, dhe që duhet domosdoshmërisht e urgjentisht që deputetët e majorancës e gjithashtu të opozitës të bëhen bashkë, të mos ta vendosin ashtu interesin partijak para interesit të përgjithshëm, për arsye që deputeti i Kuvendit Republikës së Kosovës ka obligim moral, ka obligim kushtetus që ta respektoj kushtetut në Republikës e Kosovës, ta mos ta shkelatë duke i përfacuar qytetarët e Republikës e Kosovës në Kuvendin e Republikës e Kosovës dhe duke më si e lënë ata pa përfacim e gjithashtu duke i bojkotuar seancat si që edhe ka ndodhur në kohët e fundit. Po, dhe pikrisht do të ndalim të këto seancat e jashtëzakonshme të thirura nga partit opozitare dhe në asë njërën prej tyre nuk e kemi par majorancën të jetë prezente. Shpresojmë që të mërkurën kur është thirur seanca e radhës të jenë. Si e keni par këtë munges të majorancës në seancat e jashtëzakonshme të thirura nga opozita? Atëherë dona, Instituti Kosovës për Drejtësi ka lëshuar një komunikat në lidhje me këtë problem ose këtë praktikë të rejtë të krijuar të mungesës e opozitës në për seanca. Andaj, opozita parlamentare dim që në Kuvendin në Republikës e Kosovës i kaftuar së fund një 4 seancat të jashtëzakonshme. Seancat këshin të bëjnë me njëra ka qenë me një seancë thirrur lidhur me komunikimet e kryesuses së grupit më të madh parlamentar, zonja Mimoza Kusari Lila me Milan Radojçeç, i cili është tashmë vetë se i shpallur terrorist, andaj një çështje tjetër e cila ka qenë e për të diskutuar edhe e thirrur nga opozita ka qenë çështja e mungesës së ushqimit në FSK. Gjithashtu ka qenë debati parlamentar së fundmi për skandalet në KEK ato përgjime të cilat vetë se ose mesazhet të cilat vetë se kanë dalur nëpër media. Gjithashtu ka qenë një debat parlamentar për procesin e për llogaritjes së borxheve të kompanive ambalazhuese TUI-t dhe mënyrën e shlyerjes së këtyre borxheve nga Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, ndërsa secili nga këto pika përbën një shqetësim për qytetarët e Republikës së Kosovës, nëse jo për gjithë, për një pjesë të caktuar, dhe për atë pjesë të caktuar vlerësojmë se qeveria ose realisht pozita ose majoranca në këtë rast ka obligim kushtetues, ka obligim ligjor, ka obligim bazë të rregullores për të punës së Kuvendit që të marr pjesë dhe të drejtohet, nëse jo deputetëve të kanë ato interesat e tyre partijake, nëse jo deputetëve të opozitës, atëherë e kanë për obligje morale kushtetues që t'i drejtohen qytetarëve të Republikës së Kosovës, pasi që qytetarët e Republikës së Kosovës dhe duhet që të dinte detajisht lidhje me këto
Për shembull me përzime të cilat të vetë se kanë dalë të Mimoza Auxarit Lilës me Milan Radojçesh. Andaj, se cila në kjo qasje e pozitës në lidhje me bojkotimin e këtyre seancave, është një qasje shpërfillëse ndaj besimit të qytetarë të cilët vetë se i kanë votuar. A është dike nga përgjegjësia e deputetëve të mazhorancës mos pjesëmarrja në seancat e jashtëzakonshme? Patjetër që është, për arsye që seancat e jashtëzakonshme janë një mjet i kontrollit parlamentar, veç thirrja e tyre përbën një obligim dhe secili deputet ka obligim që të merr pjesë në secilën seancë e cila thirret. Gjithashtu ekzistojnë edhe arsyet ose procedura të cilat duhet ndjekur deputeti në rast se vetëm mungon në një seancë, gjë që nuk kemi pas ndonjë deklarim nga kryesia e kuvendit apo kryetari i kuvendit lidhje me arsyen e mungesës së deputetëve të opozitës. Realisht s'kemi pas një arsye të mirëfillt të kësaj mungese të deputetëve të opozitës. E gjithashtu në tri seancat e para të jashtëzakonshme kemi pas rastin kur edhe vetë kryetari i kuvendit ka munguar në këto seanca, gjë që është jashtëzakonisht e dëmshme për funksionimin e kuvendit, për arsye që një barë bajagje e madhe e ka edhe kryetari i kuvendit të Republikës së Kosovës lidhje me secilin dështim të kuvendit të Republikës së Kosovës. Nuk ka ndodhur më herët, zoti Kolçi, ikja e partisë më të madhe mazhorancës nga seancat e jashtëzakonshme të thirrura nga partitë opozitare? Realisht ne si Instituti i Kosovës për drejtësi kemi thënë që kjo është një praktikë e re, e cila nuk do duhej që të zë vend në praktikën tonë shtetëbërse ose në praktikën tonë parlamentare, për arsye që është një praktikë e jashtëzakonisht e rrezikshme dhe se mazhoranca në Kuvendin e Republikës së Kosovës ka përgjegjësi të plotë në lidhje me çdo dështim që bëhet. Gjithashtu vlenë se i këtë që në lidhje me këto dështime, dhe më thënë kemi edhe rregullimin ligjor lidhje me këto dështime cilat vetëse i kemi përjetuar, ashtu ne si qytetarët e Republikës së Kosovës, për shembull, kemi në 22 të rregullores së kuvendit ku flet për përgjegjësinë e deputetëve dhe thuhet që deputeti ka për obligim që të marrë pjesë në punimet e kuvendit. Gjithashtu edhe mbi gjitha është edhe në 74 i Kushtetutës së Republikës së Kosovës që flet për ushtrimin e funksionit të deputetit, ku thuhet që deputeti i Kuvendit të Republikës së Kosovës e ka për detyrë që të ushtrojë funksionin e tyre në bazë të ligjit, në bazë të rregullores së punës së kuvendit e gjithashtu në bazë në pajtim me Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Po ashtu edhe në 41 i ligjit për të drejtat dhe përgjegjësitë e deputetit flet gjithashtu për mos përmbushjen e detyrimeve realisht të deputetit, ku flet për arsye që nëse deputeti nuk merr pjesë në një seancë plenare, çka është i detyruar ai që të bëj ose çka është i udhëzuar ai që të bëj. Mirë, po këto realisht këto arsyetime të tyre, siç e thash edhe më herët, nuk është që kemi pasur ndonjë komunikat nga kryetari i kuvendit ose kryesia e kuvendit lidhje me këto mungesën e këtyre. Dhe pikrisht tek kjo mungesa e deputetëve të mazhorancës, është parë si nevojë, si domosdoshmëri, miratimi i kodit të sjelljes së deputetëve, duke u nisur nga fakti i mungesave të fundit që ndodhen në seancat e jashtëzakonshme. E di që si IKD e keni monitoruar dhe kemi diskutuar disa herë sa i përket kodit të sjelljes në kuvendin e Kosovës. Nevoja e të pasurit një kod të sjelljes në legjislacionin tonë ose në rregullorët tonë ose aktet tona është një nevojë jashtëzakonisht e madhe, për arsye që kodi i sjelljes së deputetëve përcakton rregullat e sjelljes së deputetit brenda fuqive primtarisë së tij dhe në secilën demokraci të mirëfillt ekziston ose në secilën praktik parlamentare të mirëfillt ekziston kodi i sjelljes së deputetëve. Andaj është etike që edhe për ne Kuvendi i Republikës së Kosovës sa më shpejt ta miratojë një kod të sjelljes së deputetëve i cili është në përputhje me Kushtetutën e Republikës së Kosovës, ligjet e gjithashtu me rregulloren e punës së kuvendit. Së fundmi ne kemi parë një tentim ashtu që të miratohet një kod, mirë po ai kod është hedhur, domethënë është larguar nga seanca e shqyrtimit ashtu për arsye që njëra prej arsyeve domethënë kishte
qenë që ne si Institut i Kosovës për drejtësi lidhur me atë draft kod i cili ka qenë i propozuar nga Komisioni për legjislacion mandate imuniteti rregullore në kuvendet e gjithashtu për mbikëqyrjen e agjencisë kundër korrupsionit ka qenë para disa muajve pra i ka rekomanduar kuvendit Republikës së Kosovës miratimin e një kodi cilës për cilin kod cilës ne si Institut i Kosovës për drejtësi kemi dhënë komentet tona ku disa prej komenteve ku ato kemi thënë që ka pasur edhe shkelje kushtetuese, ka pasur shkelje ligjore, gjithashtu shkelje të rregullore së punës së kuvendit. A jetë marë parasysh këto komente të IKD-s në draftin e parë, apo pritni që tash pas tërheqjes së kohë më parë të këti draft kodit të sjelljes, janë marë parasysh komentet ne, e IKD-s? Ne realisht komentet tonë e kemi dhënë pas draftit të parë, dhe më thanë të propozuar nga komisioni. Mirë po, në lidhe me komentet tona me atë draft, kemi thënë që ai draft është në kundërshtim me kushtetutën e Republikës së Kosovës, për shambull, për arsye që në atë draft kod nuk parashihet mjeti juridik e ankesës, i cili është i garantuar me kushtetutën e Republikës së Kosovës, që se cili qytetar ndaj çdo vendimi ka të drejtën në ankesës dhe deputetëve të kuvendit të Republikës së Kosovës në bazë të atij kodit të si draft kodi realisht të sjelljes nuk ju është garantuar e drejta kushtetuese e ankesës dhe ne kemi thënë që duhet që të shtohet. Gjithashtu një problem tjetër ka qenë edhe të mënyra funksionimit të sanksioneve financiare të deputetëve të Republikës së Kosovës ku ato ka pasur gjithashtu dispozita në kundërshtim rregullore në punën e kuvendit. Arsye që rregulloria punës së kuvendit parashet që sanksioni maksimal që mundet me ju bë një deputeti është në bazë të asaj me ditës të asaj dite të seancës e ju më shumë. Gjithashtu edhe... Kemi parë shumë shpesh, zoti Kolçi, kemi parë deputet që vetëm hynë në salë në shkruhen sa për ta marë më ditjen dhe zakonisht kemi ankesa edhe nga kryetari i kuvendit që nuk ka kuorum të mjaftueshëm për të votuar marrëveshjet ose projekt ligje të cilat janë në seanca ato ditë kur thirrën seancat e kuvendit. Një çësje e tillë përveç dëmton realisht funksionimin e kuvendit, kjo minon gjithashtu edhe besimin qytetar ndaj seriozitetit dhe profesionalizmit të deputetëve në kuvendin e Republikës së Kosovës. Për arsye që në nënshkrimi për një ashtu për ta përfituat me ditje të caktuar është një pasqyrë jashtëzakonisht negative për secilin qytetar të Republikës së Kosovës e lërë më për deputetët e kuvendit të Republikës së Kosovës. Dhe me këtë kodin e sjelljes kjo rregullohet zoti Kolçi. Do duhet që të rregullohet dhe do e shohim tash prapë atë propozimin e ri të kodit të sjelljes dhe gjithsesi që do duhet që të rregullohet kjo çështje për arsye që është një çështje e cilën deputetët e kuvendit të Republikës së Kosovës shumë nga ta jo në tërësi e kanë bërë vetë se praktikë e cila nuk do duhet që të ndodhte për arsye që një gjasje e tillë, domethënë deputetëve që të nënshkruhen e mandej të mos i rrinë ofër përgjithësive tyre që i kanë, domethënë për atë seancë saktuar, është një çështje jashtëzakonisht e rrezikshme dhe jo logjike për funksionimin e kuvendit. Për arsye që nëse një deputet i caktuar nënshkruan në fillim seancës dhe ai deputet nuk është gjatë seancës dhe ka mungesë të kërumit, andaj kjo ndikon jashtëzakonisht keq në pasqyrimin ose reflektimin e një funksionimi profesional, demokratik, ligjor të kuvendit të Republikës së Kosovës. Me që jemi tek mungesat e deputetëve, ka deputet shqiptar të cilët vinë në nënshkruhen sa për më ditje, mirë po e kemi edhe mungesën e komunitetit jo shumic në këtë rast të serve në seancat e kuvendit. A jo në ka paguhen këta deputet për mës pjesmarë në seancat e kuvendit? Keni informacione, zoti Kolçi? Instituti Kosovës për drejtësi gjithashtu ka gjetur se dhe mungesa pjesmarjes në punimet e kuvendit të deputetëve nga komuniteti jo shumic serb, përveç që ka shkaktu pasoja në funksionimin e kuvendit, ai gjithashtu ka shkaktu pasoja edhe në pamundësinë e miratimit të ligjeve që janë me interes vitale, gjithashtu të amandamenteve kushtetuese. Për shembull, kemi rastin me
amandamentin kushtetus numër 27, i cili do të inkorporante konventin e kombeve të bashkuara për të drejtat e personave me aftësitë kufizuara në nenin 22 të kushtetutës dhe gjithashtu të amandamenteve lidhje me reformën në drejtësi. Instituti Kosovës për drejtësi ka gjetë se lista serbe realisht nuk është konstituuar ende si grup parlamentare, gjithashtu nuk e ka propozuas në kryetarin e kuvendit, po ashtu nuk i ka dërgu përfaqësues të vetë në komisionet parlamentare. Andaj kjo përpos që ndikon në papërgjithësinë e një deputeti të kuvendit Republikës së Kosovës, kjo çështje e tillë gjithashtu ashtu i minon ose i diskriminon qytetarët të komunitetit serb për arsye që mungesa e tillë ata i bën të papërfaqësuar në kuvendin e Republikës së Kosovës, për arsye që ne e dim vendet e tyre të cilat vetëse i kanë në kuvendin e Republikës së Kosovës dhe në çështje e tillë qytetarët realisht e atij komuniteti janë vetëse të papërfaqësuar nëse vetë mungojnë antarët ose deputetët tek i komunitetit. Dhe nuk ka ndonjë mënyrë tjetër kuvendi ta zëm që ti përjashtoj ose ti zëvendësoj me të tjerë? Këtu është nevoja, dhe më thamë, për një kod të siljes dhe se cila nga këto problemet të cilat vetëse po bëhen ashtu po rritën dita ditës ose po bëhen një praktike dëmshme, se cila nga këto duhet që të adresohet dhe të gjindit ashtu një zgjidhje përhershme në lidhje me këto probleme dhe të sigurohet që asnjë deputet i Kuvendit Republikës së Kosovës, qoftë i komitetit jo shumicë, qoftë i komitetit shumicë, mos të sillet realisht në këtë formë, për arsye që një sjellje e tij nuk i përket një sjellje të duhur parlamentare dhe se duhet që të ndërpritet kjo sjellje më njëherë. Dhe mos pjesëmarrja e deputetëve të komunitetit jo shumicë serb në Kosovë, në kuvendin e Kosovës, është bërë kohë gjatë, zoti Kolçi, që nuk marrin pjesë në seancat e kuvendit të Kosovës? Janë vite që nuk përfaqësohen në kuvend, nuk marrin pjesë në votime? Realisht, këto kemi gjetë se gjenëse në gjitha seancat e rregullta në lidhje me këtë legislatur, lista serbe pra nuk është deklaruar edhe një herë të vetme, dhe me thonë në kuvendin e Republikës e Kosovës. Gjithashtu, këto kemi pasë edhe një mungesë ashtu ndoshta të shumicës parlamentare që nuk ka pasë në një iniciativë ose ftesë nga shumica parlamentarve në drejtim të deputetve të komunitetit jo shumicë serbe të cilët janë jetikë, për të kaluar çështjet të rëndësishme në kuvend. Për arsye që moskalimi çështjeve në kuvend, secili nga dështimi një projekt ligji ose një marrëveshje ndërkombëtare të amandamenteve kushtetuese, secili nga dështimet në lidhje me këto çështje është një dështim i cili barra kryesore përveç deputetëve të tjerë ju bie edhe ekzekutivit të domethënë qeverisë së Republikës së Kosovës, andaj do duhet që të kishte një komunikim ashtu me të rregullt me ta, disa ftesa më ndryshe ashtu, dhe mandej që të konsolidohen dhe të gjejnë një bashkëpunim në lidhje me funksionimin e kuvendit. Gajo që u tha në fillim, do me thonë seanca e jashtëzakonshme që është mbajtur në seancën e kuvendit sa i përket pra përgjimeve të cilat kanë ndodhur në bisedat në mes të shefës së grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje Mimoza Kusari Lila me tashmë terroristin Radojqiq, është parë që ka pas një tentativë që të kthehet lista serbe në kuvendin e Kosovës. Kur i referohem komunikimeve, nuk i referohem komunikimeve jo formale. Mirë po i referohem komunikimeve formale, në bazë të cilave një grup parlamentar më i madhë do të duhej që të komunikante me se cilin grup parlamentare, alisht të themi përfshirë këto edhe deputetet e komunitetit jo shumicë serb, andaj një çështje tillë dhe një komunikim i tillë, nëse vetë se kemi pas rastin kur vetë pozita kanë reaguar lidhe me këtë çështje duke thënë që këto janë manipulime ose... Vetëm e kemi rastin kur vetë Zoja Kusari Lila pranon se ka ndodhur komunikimi. Kështu që se cilin nga komunikime duhet të bëhet në mënyrë formale dhe duhet të bëhet në mënyrë transparente, do më thonë në basë të realisht duhet që të informohen qytetarët e Republikës së Kosovës lidhër me se cilin komunikimi cili bëhet dhe që ato komunikime do më thonë të jenë publike dhe që të mos keshkuptohen ashtë nga
qof nga opozita ose qof nga secili qytetari Republikës së Kosovës. Dhe pikrisht e përmendët transparencën. Si institut disa herë keni reaguar sa i përket mos transparencës qeverisë së Republikës së Kosovës në lidhje me dialogun dhe marrëdhëniet në mes të Kosovës dhe Serbisë, dialogun në Bruksel dhe marrëveshjet e arritura ndërmjet dy vendeve. Ka pasur kritika nga instituti që prej nga ju veni ku keni bërë hulumtimin dhe monitorimin e seancave të Kuvendit të Kosovës? Në lidhje me mungesën e lidhur me realisht mos transparencën e qeverisë për të raportuar në lidhje me marrëdhëniet me Serbinë, është fakt që kemi reaguar në lidhje me këtë çështje ku në raport me zhvillimet rreth dialogut nëpërmjet Kosovës dhe Serbisë, Instituti i Kosovës për drejtësi gjen se ka munguar një çësje proaktive e kryeministrit të Republikës së Kosovës e gjithashtu zëvendës kryeministrit të Republikës së Kosovës në lidhje me raportimin ose transparencën që ata do duhej që të kishin në raport me Kuvendin e Republikës së Kosovës, për arsye që një çështje e tillë ndikon në mos transparencë të Kuvendit të Republikës së Kosovës dhe secili deputet i Kuvendit të Republikës së Kosovës do duhet që të dinte në lidhje me zhvillimet të cilat ndodhin mes Kosovës dhe Serbisë ose ndonjë shteti tjetër, për arsye që është jetike për funksionimin demokratik të Kuvendit. Gjithashtu kujtojmë faktin që momentin që kryeministri ose zëvendës kryeministri ose secili akter i qeverisë ju drejtohet kuvendit, aty nuk i drejtohet vetëm deputetve të Kuvendit Republikës së Kosovës, por i drejtohet të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës, andaj një mos transparencë tillë është një çështje e cila nuk të duhej që të ishte praktikë dhe të duhet që sa më shpejt adresohet dhe pas çdo takimi të ketë takim në Kuvendin e Republikës së Kosovës dhe që të raportohet lidhje me atë. Ka pasur mjaft pyetje parlamentare edhe sa i përket pra dialogut në mes Kosovës dhe Serbisë nga ana e deputetëve të opozitës, po ashtu një problematik sa i përket pra monitorimit të punës së Kuvendit ka qenë edhe mos transparenca ose mos marrja e përgjigjeve nga ana e ministrave, e kryeministrit, e zëvendës kryeministrit Karshi, deputetëve të cilët kanë parashtruar pyetje parlamentare. Ka pasur nga deputetët e opozitës pyetje parlamentare sa i përket dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Në lidhje me pyetjet parlamentare kemi pasur rastin kur shumë deputet të përveç opozitës, po edhe opozitës të bëjnë pyetje parlamentare që ju kanë drejtuar më së shumti aktorëve të qeverisë së Republikës së Kosovës, së veçanërisht kryeministrit të Republikës së Kosovës. Pyetjet parlamentare janë një mekanizëm i kontrollit të punës qeverisë brenda kuvendit dhe secili aktor, secili realisht pjesëtar i qeverisë së Republikës së Kosovës, secili në cilin vetë është drejtuar pyetja parlamentare, e ka për obligim që të përgjigjet asaj pyetje në bazë të rregullores së punës së kuvendit. Andaj kemi pasur raste jashtëzakonisht kur secila pyetje parlamentare, domethënë është bartur prej një seance pyetjet parlamentare në seancën tjetër, e shumica prej tyre vetë janë tërhjekur, për arsye që është bërë një kohë jashtëzakonisht e gjatë që deputetët e caktuar kanë parashtruar pyetje për shembull ndaj kryeministrit ose ndaj ministrave të tij. Kështu që me të rrugës e kanë konsideruar që ti tërhiqen ato pyetje. Gjithashtu është edhe një ngjarje tjetër e cila ka ndodhur lidhje me pyetjet parlamentare ku kryeministri i Republikës së Kosovës kujtojnë faktin kur i ka kushtëzuar partitë ose deputetet e opozitës që të përgjigjet pyetjeve parlamentare nëse vetë ata i votojnë marrëveshjet ndërkombëtare. Pa dashur që ti arsyetoj deputetet e opozitës realisht për çësjen e tyre për mos votimin e marrëveshjeve ndërkombëtare, për arsye që marrëveshjet ndërkombëtare janë një obligim kushtetues ligjor shtetëror për deputetët e Kuvendit të Republikës së Kosovës që të votohen nëse ato janë të mira, domethënë për Republikën e Kosovës dhe për funksionimin e saj, të duhur qoftë ato financiare ose çfarë do të ime tjetër, por asesi nuk duhet që të arsytohet fakti kur kryeministri i Republikës së Kosovës i kushtëzon deputetët e opozitës që nëse ata dëshirojnë të marrin përgjigje për pyetjet e caktuara, nëse dëshirojnë që të marrin përgjigje në pyetjet e caktuara, atëherë duhet që
të i votojnë... Êshtë praktik e re kjo, zoti Kolçi, ka ndodhë më herët për atë shkohë sa e bëni monitorimin e punës e kuvendit? Realisht një praktikë e tillë kushtëzimit është një praktikë e re e cila është duke u zhvilluar ose ka ndodhur në kuvendin e Republikës së Kosovës, por urojmë që të mos të jetë praktikë dhe që të ndërprehet ky akt ose ky fenomen ashtu i cili vetë është jashtëzakonisht i dëmshëm për arsye që pyetjet parlamentare janë në drejtë të çdo deputeti dhe pa pyetje parlamentare realisht nuk mund të themi që kemi një kuvend ashtu i cili funksionon në bazë të një kuvend ashtu kushtetues ligjore, gjithashtu që funksionon në bazë të rregullore së punës së kuvendit. Andaj secila nga çësja e kryeministrit ose deputetëve që të ikin përgjithsisht së tyre ligjore kushtetuese është një çësje jashtëzakonisht e dëmshme për demokracinë dhe që duhet të ndërpritet në njëherë. Dhe po ashtu si problematik e fundit fare janë dy çështje të cilat IKD-ja vazhdimisht ka potencuar, janë planifikimi i dopt legislativ, keni thënë vazhdimisht, por edhe sa i përket nismave legislative që janë paraqitur shumë probleme gjatë rrugës. Po, lidhur me planifikimin e dopt të seancave ashtu të plenare, ka qenë një ndër problemet kryesore që Instituti i Kosovës për Drejtësi ka adresu. Qeveria Republikës së Kosovës, para se, ose se cila parti, para se të vinë në pushtet, paraqet programin e saj qeverisës. Në programin e saj qeverisës kemi pasur rastin ku Lëvizjeve Dëndose ka proklamuar disa ligje cilat për ta kanë qenë jashtëzakonisht me rëndësi, andaj se cilin nga këto ligje cilat atave se kanë thënë që do t'i përfundojnë deri në vitin 2025, do duhet që të ishin të përfunduara, mirë po ekziston rreziku jashtëzakonisht i madh që këto ligje të mos përfundohen, cili për shembull ka qenë ligji për biron, kodit civil, gjithashtu kemi pasur edhe shumë ligje tjera cilat do duhet që të përfundoheshin deri tash, po ashtu për shembull Kuvendi po e kryen mandatin duke mos i miratu prek ligjet që kanë qenë thelbi i programit qeverisës, për shembull ka qenë reforma sociale, reforma penzionale, reforma fiskale, shumë reforma tjera cilat ata vetë se i kanë proklamuar dhe për këtë kemi thënë që është një planifikim ashtu i dobët legislativ. Gjithashtu në 125 rregullore së Kuvendit të Republikës së Kosovës me përjashtime flet lidhje me çështjen kur prek ligjet cilat nuk arrin që të përfundohen në këtë legislatur, ato konsiderohen si të paparashtruara për legislaturën vijuese dhe se cili nga projekt ligjet cilët dëshiron që të vazhdohet nga legislatura vijuese duhet që të filloj prej pikës zero, jo të filloj ato prej ku ka mbetur. Gjithashtu edhe një problem tjetër i cilin vetëse diskutuam ose bët pyetje është edhe problemi nismave legislative, ku e kemi pas rastin ku prej vitit 2021, për shembull është një nisme legislative e cila kishte të bënte me faljen e borxheve kundër pandemisë COVID-19, ku një domthonë përfaqësuesja e asaj nisme legislative ka kërkuar nga kuvendi që ta bëj përfaqësimin ose ta bëj prezantimin e asaj nisme legislative vetë në kuvend para deputetëve që i garantohet realisht që i me rregulloren e punës së kuvendit, mirë po nuk kemi pasur një çështje të duhur nga ta dhe ata ende nuk është ftuar ai përfaqësues i nismës legislative, kështu që njëra prej problemeve kryesore, domethënë ka qenë edhe nismat legislative të kësaj legislature mes problemeve tjera, të cilat vetë kemi kaluar. Melios, faleminderit shumë që ke qenë edhe sot pjesë e magazinës Info Plus. Ju do të vazhdoni të bëni monitorimin e punës së Kuvendit të Kosovës me theks të veçantë edhe të deputetëve, por edhe të qeverisë për atë se çfarë po sjellin në Kuvend dhe do të jenë prezent të gjithë deputetët në mënyrë që të miratohen sepse ka mbetur edhe një varg marrëveshjesh ndërkombëtare të cilat u nevojitet vota edhe e opozitës, por edhe e mazhorancës. Pa tjetër, një punë e tillë, cilën ne e bëjmë me shumë kënaqësi e krenari dhe presim që secilin nga komentet tona të adresohet të tekthehet në punë dhe në realitet nga deputetet e Kuvendit të Republikës së Kosovës dhe që secila përgjegjësi që kanë ata i bëjmë thirrje që të realisht që të merren me atë se çka ju jep në përgjegjësi kushtetuta, ligjet e gjithashtu rregulloria punës së Kuvendit dhe secilin prej tyre ta zbatojnë në praktikë.
Faleminderit shumë. Faleminderit tona. Do të vazhdojmë tutje rrjedhën e magazines me informacionet e tjera të ditës. Ish pjestari i ushtrisë qlirimtare të Kosovës, Fatmir Sopi, ka dëshmuar sot në gjykatën speciale në rastin ndaj krerve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakub Krasniqit dhe Recep Selimit. Para se të fillon të betimin solem, dëshmitari Sopi përshëndeti të akuzuarit duke i quajtur bashkëluftëtar. Përshëndeti bashkëluftëtarët. Me këtë përshëndetje drejtuar ish-krerëve të UÇK-s, ish-komandanti Fatmir Sopi filloi dëshminë e tij para dhomave të specializuara në Hagë. Fillimisht prokuroria bëri një përmbledhje të rolit të Sopit gjatë luftës së fundit në Kosovë. Zoti Sopi jep informacione lidhur me krimin, strukturën, stërvitjen dhe operacionet e brigadës 153, njësive të tjera UÇK që operonin në atë zonë, përfshirë Bijan, vijat raportimit me zonën operative të Llapit dhe vendet e UÇK-s, vendodhjet e UÇK-s në atë rajon. Sopi u pyet për një video të Jakub Krasniqit gjatë një vizite që i kishte bërë zonës operative të Llapit gjatë luftës, për të cilin foli me emocione. Një prej personave që ju njihni nga kjo video është zoti Krasniqi. Jakub Krasniqi është një prej të akuzuarve të çështja. Është vërtet kjo? Është vërtet që është Jakub Krasniqi dhe nuk do doja kur ta shihja në këtë soldën, në këtë gjendje. Kjo që apo është më ngjall emocione, sepse në më kujton zëdhënësin e ushtrisë lirimtare të Kosovës, njeriu i cili i japte zë dhe i japte shpirt dhe zemër çdo luftari në luftën tonë lirimtare, të nderuarin Jakub Krasniqi. Sipas jush, UÇK-ja, a ishte një ushtri vullnetare? Ushtria qlirimtare e Kosovës ishte një ushtri vullnetare. Burimin e kishte në popull dhe ishte si rezultat i vuajtjeve shekullore të popullit tonë nën robëri dhe ushtria qlirimtare e Kosovës është projekti më i madh i shqiptarëve pas shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë gjatë luftës. Me sa dini ju, ka pasur ndonjë politik UÇK-ja që ata që ishin në LDK ti konsideronte kundërshtar të UÇK-s? Unë ku kam vepruar unë, nuk ka pas asnjë përçarje politike dhe nuk ka pas asnjë politik për pas luftës qlirimtare. Dhe nuk ka pasur asnjë mosmarrveshje politike në mes të radhëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Seanca ndaj Thaçit, Veselit, Krasniqit e Recepit vazhdon të martën. Gjykata themelore në Pej ka marrë vendim për caktimin e masës së paraburgimit prej 30 ditësh për dy të dyshuarit në rastin e sulmit ndaj kryetarit të komunës së Pejës Gazmend Muhaxheri. Lajmin për OTK-n e ka konfirmuar Shkodran Nikçi, zëdhënës i prokurorisë themelore në Pej. Ai tha se gjykata themelore ka aprovuar kërkesën e prokurorisë për caktimin e masës së paraburgimit ndaj dy të pandehurve për veprat penale, sulm ndaj personit zyrtar dhe lëndim i lehtë rupor. Të shtunën e 26 torit, dy të dyshuarit, sulmuan fizikisht Muhaxherin. E policia Kosovës është deklaruar rreth ngjarjes tragjike që ndodhi mbrëmë në kryeqytet, ku një person ka vdekur si pasojë e therrjes me mjet të mpret. Mësohet se ngjarja e rënd ka ndodhur si pasojë e një mosmarrveshje mes vlezërve. Policia e Kosovës në raportin 24 orësh ka njoftuar se është arrestuar i dyshuari i cili me thik e kishte goditur disa herë viktimën. Policia njofton se në vendin e ngjarjes njësia urgjencës ka bërë konstatimin e vdekjes së viktimës, ndërsa të dyshuarit i është dhënë tretman mjekësor pasi kishte lëndime trupore. Në vendin e ngjarjes kanë dalë menjëherë dhe prokurori kujdestar dhe njësia e Institutit të Mjekësisë Ligjore. Kryeprokurori Zeinulla Gashi tha për RTK-n se janë duke u marrë me rastin, sipas tij ende nuk dihen motivet lidhur me këtë rast. Egjipti ka propozuar armë pushim të shkurtër në Gaz për të shkëmbyer pengje izraelite me të burgosur palestinez, ndërsa kanë vazhduar sulmet izraelite në enklav. Do t'i ndjekim bashkë lajmet e përgatitura nga arena ndërkombëtare, ndërkaq ne bashkë do t'takohemi nesër.
Egjipti ka propozuar një armpushim fillestar dy ditor në Gaza për të shkëmbyer katër pengje izraelite të Hamasit për disa të burgosur palestinez, ka thënë presidenti i Egjiptit të dielën, ndërsa sulmet ushtarake izraelite vran 45 palestinez në të gjithë enklavën. Udhëheqësi egjiptian Abdel Fattah al-Sisi e bëri njoftimin pasi përpjekjet për të zbutur luftën shkatruese më shumë se një vjeçare rifilluan në Katar me drejtuesit të agjensive të inteligjencës amerikane dhe izraelite. Duke folur së bashku me presidentin algjerian Abdelmadjid Tebboune gjatë një konference për media në Kairo, Sisi tha gjithashtu se bisedimet duhet të rifillojnë brenda 10 ditëve nga zbatimi i armpushimit të përkohshëm në përpjekje për të arritur një armpushim të përhershëm. Nuk pati asnjë koment të menjëhershëm nga Izraeli apo Hamasi, por një zyrtar palestinez i afërt me përpjekjet e ndërmjetësimit i tha agjensisë së lajmeve Reuters se pret që Hamasi të dëgjojë ofertat e reja, por mbetet i vendosur që çdo marrëveshje duhet t'i jap fund luftës dhe të nxjerrë forcat izraelite nga Gaza. Izraeli ka thënë se fushata nuk mund të përfundoj përderisa Hamasi të jetë zhdukur si një forcë ushtarake dhe entitet qeverisës në Gaza. Shtetet e Bashkuara, Katari dhe Egjipti kanë qenë në krye të negociatave për t'i dhënë fund luftës që shpërtheu kur luftarët e Hamasit hynë në jug të Izraelit më 7 tetor të vitit të kaluar, duke vrarë 1200 njerëz dhe duke marrë më shumë se 250 pengje në Izrael. Numri të vdekurve nga sulmet hakmarrëse ajrore dhe toksore të Izraelit në Gaza po i afrohet shifrës 43.000, thonë zyrtarët shëndetësor të Gazës, që është një enklav me popullsi të dindur e tani është kthyer në rënoja. Kampi Kamala Harris ka sulmuar tubimin e madh të fushatës së Donald Trump në New York duke e quajtur si përçarës dhe poshtrues në mënyrë të rrezikshme. Trump u tha mirë ambështetësve të tij në Madison Square Garden se ai do të kishte një qasje amerikane së pari dhe do të godiste emigrantët, por komentet e bëra nga ambështetësit e tij në këtë ngjarje kanë tërhequr kritika. Njëri e quajti Harrisin antikrist, ndërsa një komedian e përshkroi Puerto Rikon si një ishull lundrues mbeturinash. Trump është distancuar nga komenti i mbeturinave që ngjalli reagime të furishme edhe nga disa republikanë. For Puerto Rican voters and for Puerto Rico. Në të njëjtën ditë, Kamala Harris zbuloi politika të reja që synonin të ndihmonin njerëzit në Puerto Rico dhe mori mbështetje nga reperi Bad Bunny, që është një nga personazhet më të famshme latine në botë. Ndërsa dita e zgjedhjeve afrohet, sondazhet tregojnë se gara për shtëpinë e bardhë është shumë e ngushtë sipas sondazheve.